Do t'jemi me Viola Bogdani, e cila është menaxhere e një prej fushatave më të këndshme të momentit, po që në fakt është e për të disatën herë. Kova Blu, kështu titullohet, dhe vjen edhe si një pasim, le të themi, projektit Adopto një të moshuar për të ndihmuar të moshuarit, gjyshërit, për të dhuruar atyre buzëqeshje. Do të mësojmë më shumë për Kovat Blu, të gjithë jemi kurioz të dimë se çfarë është kjo fushat dhe a mundemi ne të japim kontributin ton. E përshëndesim me njëherë Violën, mirë mëngjes, faleminderit që jeni me ne. Mirëmëngjesi, faleminderit juve për ftesën dhe për mundësinë që na keni dhënë për të folur për të fushat shumë të rëndësishme për mendimin tonë të paktën. Në fakt, nga përshkrimi që unë kam lexuar dhe informacioni që kam grumbulluar dhe nga postimet tuaja, është një fushat shumë e bukur dhe domethënëse. Dhe kam përshtypjen se krijon një lloj lidhje edhe për ata që dhurojnë me këta të moshuar tek të cilët do të shkojnë Kovat Blu. Po, le të informojmë edhe publikun, së pari përse Kovat Blu dhe si do të jetë kjo fushat? Kovat Blu është një fushat që ka filluar në fakt zbatohet në vitin 2009 në Rumani. Dorcas International është një organizatë që punon në mbi 15 vende në mbar botën dhe në Europën lindore punon në Rumani, në Ukrainë, në Shqipëri dhe në Moldavi. Dhe ne, kjo ka qenë fushat që ne kemi bërë për herë të parë në Shqipëri dhe në vitin 2011, por në kushte krejt të ndryshme dhe me një grup më të vogël, të themi, komuniteti dhe aktorësh, por ky është një projekt që mbështet në baza të rregullta për adoptojnë të moshuar, 370 të moshuar në rrethin e Korçës, dhe këta janë të moshuar të cilët janë të braktisur apo të vetmuar pa lidhje familjare ose me fëmijët që i kanë në emigracion, dhe janë shtresa më e varfër dhe me vështirësitë sociale më të ndale, të themi. Është një ka nevojë për shumë mbështetje, por që aktualisht nuk është se e ka. Dorcasi është një nga organizatat e pakta apo aktorët e pakët në Shqipëri që mbështet moshën e tretë. Kjo është dhe arsyeja pse ne menduam që të fillonim një fushat jo thjesht edhe për të mbledhur ushqime për këtë moshë, por dhe për të ndërgjegjësuar dhe për të ftuar komunitetin më gjerë, domethënë, që të fillojnë dhe të kthejnë syt drejt këtij grupi. Shumë ide e bukur është kjo. Në këtë logo, në këtë emër, Kovat Blu është viti i parë, apo që t'jeme sakt? Thash, është bërë për herë të parë në vitin 2011. Po. Ja, shumë të bukur një dokumentar që kemi publikuar në faqen e Adopt a Granny, në faqen në Facebook. Por, Kovat Blu, sepse bluja është ngjyra që përfaqëson organizatën tonë, Dorcasin, dhe kova është diçka që ne përveç ushqime huaçojmë këtyre të moshuarve dhe si një mjet që mund të hyjë në punë, por duke pasur parasysh dhe kontekstin se kush përndahen zakonisht në fund viti, që mund të jenë zona shumë të thella, në shi, në borë, ka vullnetarë të cilët i marrin shpeshherë dhe i transferojnë vetë këto në familjet e të moshuarve në terrene. Pra për të mos qenë në një kuti kartoni ku mund të dëmtohen, e qartë. Ne do t'jemi sërisht me Violën, e ka patur vetëm një shkëputje të vogël për shkak të lidhjes me internet, por me ç'po kuptoj, Kova Blu janë pikërisht dhurime që ne mund të bëjmë për persona të moshuar, të cilët nuk kanë fëmijët të tyre afër, apo nuk kanë mundësi ekonomike, monetare, që të përballojnë shpenzimet të ndryshme, dhe individët mund të dhurojnë në përmjet këtyre kovave. Viola, mirë se erdhe dhe njëherë tjetër, të lutem, na duhet informacioni me çfarë mund të mbushim Kovat Blu dhe kush janë personat që mund të dhurojnë, si e keni organizuar pjesën e dhurimit? Tani kjo është një fushat që ne e filluam në rrethin e Korçës, duke qenë se projekti zbatohet këtu për momentin, por synimet tona janë që ne të bashkohemi me sa aktorë që tjetë e mundur që mbështesin moshën e tretë dhe këte kemi në plan në vitin që vjen, për të shkuar më tej, sepse këta të moshuar janë kudo në Shqipëri dhe numri është vërtet shumë i lartë dhe nevojat e tyre janë vërtet të mëdha. Mënyra se si ne kemi organizuar është që ne kemi filluar të shkojmë të takojmë aktorë të ndryshëm lokal, institucione të ndryshme, individ, biznese, do më thunë, çdo person ka mundësinë që të dhurojë diçka për këtë fushatë.
Për muajt nëntor dhjetor, ne nuk do të kemi fondin e rregullt që vjen nga Holanda në mbështetje këtyre të moshuarve, por duhet të ngrejmë lokalisht këto fonde apo këto ushqime. Kova do të përmbaj disa nga produktet më të domosdoshme apo dhe më të përdorshme nga kjo grup moshë, ata dhe mundet t'i gatuajnë vetë si makarona, oriz, vaj, sheqer, miell, margarin, salcë, kafe dhe detergjent. Dhe një kovë blu ka vlerën prej 2000 lekësh të rinj. Kjo është një vlerë tani që një pjesë e madhe e komunitetit nuk është se nuk e ka mundësinë që ta mbush. Gjithçka ka të bëjë me atë se sa dëshirë kemi të dhurojmë dhe të përfshihemi në këtë gjë. Ne kemi të gjithë gjyshër. Gjyshët janë njerëzit më të dashur në botë, ata që na falin më shumë dashuri. Tani le të mendojmë për gjyshët tanë dhe këta gjyshër të cilët jetojnë të vetmuar. Janë të vetmuar, janë pa njerëz të cilët mund t'i vizitojnë, janë në kushtet vështira ekonomike dhe sociale. Shpeshherë kur ne u çojmë ushqimet, ata nuk gëzohen thjesht nga kjo, por gëzohen nga fakti që ne shkojmë aty. Pra, që të mos dalë nga shpjegimi i fushatës së kohëve, ne aktualisht kemi arritur të angazhojmë një pjesë të mirë biznesesh lokale në Korçë dhe individësh dhe institucionesh të cilët janë bërë bashkë dhe ne jemi duke mbushur një numër kovash për momentin, por njëkohësisht njerëzit mund të kontribuojnë dhe me anë të financave të tyre në një numër cili ne kemi bërë publik në faqen tonë të Facebook, që është DAP të Greni dhe Community Safety Nets. Kjo është vetëm një nga elementët e pakët të qasje së rjetave të sigurisë në komunitet që ky projekt zbaton, që do të thotë, ne nuk u çojmë thjesht ushqime këtyre të moshuarve, por synojmë që të angazhojmë komunitetin që jenë aty, të vizitojnë, dikush t'i gatuaj një vakt, dikush që është në shtratë dhe nuk gatuan dot, por njëkohësisht kjo të kthehet në diçka që mbështetet lokalisht, sepse dhe sponsorët e huaj nuk mund të jenë aty gjithmonë duke dhuruar pafundësisht. Ndërkohë që nëse cili prej nesh bën diçka të vogël, vërtet mund të bëhet shumë për këta të moshuar, sepse siç thash ne për shembull jemi shpërndarë në shkolla të ndryshme të qytetit, dikush si makarona, dikush sjell një shishe vaj apo kështu dhe dal nga dal bëhet një sasi e konsiderueshme ushqimesh për këta të moshuar. Por kjo është diçka në vazhdimsi. Nuk mundet që ne një herë dhe të zgjidhim problemin këtyre të moshuarve. Ashtu është e vërtet, sepse vetëm me një kovë nuk është se do të jetë shumë e gjatë ndima, por me që kuptojmë pra ka një lidhje, një afeksion që kryohet në një farë mënyre, sepse misioni në vetë vete nuk është vetëm ndim ekonomike, është edhe ndim psikologjike, emocionale. Dhurimi i kovave do të bëhet nga përfaqësuesit tuaj, apo mund të vinë edhe vetë dhuruesit edhe ta transportojnë tek një i moshuar? Ne e kemi bërë publike këtëj që kushdo që dhuron apo kushdo që dëshiron të bashkohet me ne, ne jemi një staf i konsiderueshëm të cilët mundet i shoqërojmë individët që kanë dëshirë të shkojnë edhe të shikojnë një të moshuar në çfarë kushte jeton, por jo vetëm kaq, por të shkojnë dhe t'i japin vetë, t'ia marrin abuzqeshjen duke shkuar, duke e vizituar në shtëpitë e tyre. Ne këtë të synojmë që të bëjnë që, ashtu si që projekti ka qënë dhe i tani që ka qënë një sponsor holandez për një të moshuar në Shqipëri, që ka dhuruar fonde, ne të kemi sponsor lokal shqiptar që do të thotë unë zgjedh dhe adoptoj një të moshuar që jeton i vetmuar dhe marë për sipër dhe i shkoj shpesh herë, e vizitoj, shikoj nëse ka nevoja të ndryshme, vetëm në këtë mënyrë këta të moshuar mund të dalin nga izolimi. Në numrimin tuaj, sa të moshuar janë që ju po ndihmoni? Janë 370 të moshuar që mund t'jenë individ ose mund t'jenë dhe çift, por që jetojnë në këto kushte, janë të braktisur dhe të vetmuar. 370, nuk janë pak. Shumë fuqishëm që të rikthejmë vëmendjen e institucioneve shtetërore, ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë lokalisht me bashkinë Korçë, në mbështetje të kësaj grup moshe, por politikat bëhen shumë më lartë, fondet vendosen shumë më lartë, dhe ne në përmjet këti angazhimi komunitar duan të tërheqim vëmendjen në nivellet më të larta të qeverisë qëndrore dhe pushtetit qëndror, që kjo grup mosh ka nevoj për shumë mbështetje. Nuk ka nevoj për atë pensionin që sharak që marin, me thënë të drejtën, apo disa ilaçe, medikamente të rimbursuara, por nevojat e tyre janë shumë më të mëdha se sa kaq. Kështu që ne synojmë që të paktën me programin 3 vjeçar që kemi të fillojmë dhe të tërheqim vëmendjen dhe pse jo të kemi mundësinë të fillojmë edhe të sjellim ndryshim
real në jetën e këtyre të të moshuarve në përmjet shtetit që e ka përgjithsinë kryesore për të kujdesur për qytetarët e vetë. Keni nisur bisedimet me bashkitë të tjera? Ende jo, në vitin që vjen do të bëjmë një hartëzim të themi të aktorve që punojnë me moshën e tretë për të bërë së bashku dhe për të krijuar një rjet në mbështetje të moshës së tretë, sepse nuk është e lehtë që të ndërhysh dhe të tërheqësh vëmendjen e pushtetit qendror për të bërë ndryshime dhe për të vendosur le të themi që të vendosin një masë financiare në të gjitha bashkitë për këtë moshë. Ka shumë pak mbështetje sociale, konkrete, financiare për moshën e tretë në nivel lokal. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme. Mm-hmm. Viola, unë ju falenderoj shumë që e ndatë edhe informacionin në lidhje me fushatën që ju keni ndërmarrë. Kovat Blu, besoj ata që na kanë ndjekur, ata që kanë mundësi të bëhen pjesë e kësaj fushate munden, ma merë mendja nga cili do qytet, mund të adresohen në rrjetet sociale dhe të komunikojnë me juve dhe të bëjnë dhurime dhe uroj që të zgjerohet sa më shumë rrezja e kësaj fushate që t'i vim në ndim të gjithve. Je duke lëvizur, sepse? Onda, ju lutem, sepse ne jemi në aksion, në këtë moment është një grup i konsideruar sonash që po punon, kështu që do të dëshironim t'ju jepnim një përshëndetje dhe t'i bënim një ftesë të bëshin pjesë e kësaj nisme. Patjetër. Projekti dhe me disa vullnetar. Një përshëndetje për të gjithë ju. Ju përshëndesim edhe ne. Shumë faleminderit për mundësitë që na dhatë që të ndajmë këtë nismë me ju dhe me gjithë publikun. Oh, ishte shumë e bukur. Kjo ishte shumë e bukur. Përveç misionit tuaj që është fantastik, fisnik mbi të gjitha, edhe kjo përshëndetje është vërtet emocionuese. Ju uroj punë të mbar edhe përqafim nga ana jon, nga stafi ynë të gjithë gjyshërve që do të takoni. Faleminderit, miru pafshim. Miru pafshim.